بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله نفالندرويم dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojm paqja dhe mëshira Allahu xhaleshanu qofshin mbi të dërguarin ton Muhammedin alayhis salam familjen e tij shokët e tij dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Allahu shpërblyft Hoxhën për këto fjalë të cilat janë shembull se si më qenë në Kur'anin i cili ecën mbi tokë. Pak një himje që sa edhe Hoxha përmeni hadithin e pejgamberit a.s. se thot pejgamberi a.s. ai cili nuk i falenderon njerëzit, ai se ka falendruar asë Allahun Xhëleshanu. Së pari do në thonë, falendrojmë Allahun Xhëleshanu për çdo send, për te i kësaj unë një falenderim, në kuptoj që është për krejt, mirë po një falenderim i veçant, që është bo sebep, që unë më njoft me këta muslimant mirë si qeni këto, e kam vendasin tim selën këto, na i cili o bo sebep që unë më konë këto, selë që e dorëm vlanit njojnë këshia, se së di, selë, Allah e shpërblevët i cili është bo sebep që unë sot me qenë mesin e juve, edhe elhamdulillah më njoft me disa muslimant mirë, me qenë se ka dhe tjerë, po që së në karar asin dështë të më takue, mirë po me juve, në karar asin më takue, që e shfridzera asin edhe njerë të ju falenderojmë, dhe rezervoj dot më sinqerta të ka Allah Xhëleshanu për juve, për respektin që ma keni bo, për nderin që ma keni bo, e sidomos këta që ka janë pak më të vjetër, që janë mundu me orë më morë atjena, ku jam konë, e me mprue, e ka nërë dhe më kam vizitue, kështë që thënë të njoni të rritë, pjesëmorja e trive në ders, është ajo certifikata. Ndërsa vula që e bën dëvlefshme këtë certifikatën apo këtë dëftesën, janë pleçt. Ata cilët janë matë vjetër. Së po thamë pleçt, nështë të i kuj, në i kush mundët më prejkë, pak matë vjetër që janë. Jo shumë, a shumë se në. Allah është përblef gjithve dhe gjithë ata cilët kanë bodë, në thonë, në kilometrat të ra, për me qenë sot këto, dini që Allah Xhëleshanu ju shpërblen për mundin që keni bo, edhe nëse asë një fjallë që mirë nga ne, mi afton që pejgamberi a.s. ka thonë ata cilët të bojnë me një vend për ta përkujtuar Allah Xhëleshanu, atë vend e mbolojnë me laqe deri në qiell, Allah Xhëleshanu ju thot me laqeve, qka dojnë ata njerëz, duke di që Allah e di, thot zot për kërkojnë prej teje gjenetin, thot përgëzoj se kam javdhonë gjenetin, po tjetër sen, thot kërkojnë që ti ruash nga zjarët gjenimit, përgëzoj se edhe do t'i ruaj nga zjarët gjenimit, lusë Allah Xhëleshanu të jemi ata të cilët e kina fitu këtë privilegjë të Allah Xhëleshanu ho. Me qenë se e kini një përgjësisht një aktivitet i mirë, do nësidu muslimant shqiptartë në Zvicër e ka në aspektin fetar, e ndoshta pak ma konkretisht që në kara me pae edhe Hoxha juve Gjela, që punon me juve vazhdimisht me derse, me ligjërata ndryshme, që neve pak në qëtë në pozit të palakmushme se qka me folë mërë dhe para këtyne. Se shumicën e sejnë dhe din, mirë po, në leton pak a jeti Allah Xhëleshanu, ko thotë Allah Xhëleshanu në Kur'an fe dhe kirë fejnë dhe kratë në falë minin, përkujto se përkujtimi ju bënd dobi besimtarve, e përkujtimi është me të tregu, ose me të rikujtu diçka të cilën e këtë dit, jo diçka të rej, se na nuk vina me risi, mirë po vina me ata të cilën është lezue, ose është përsërit më shumë se 1400 vjetë. Unë në pikat shkurta deshta të flasë për një tematikë shoqërore, që se cili nga ne kemi nevoj, ndash si gjemot, ndash si familjar, e kështu me radhë. Ajo është divergjenca në mendime, kur nuk pajtohemi me zvete. Divergjenca në mendime a duhet me na quhet deri në hasmëri. Krejt kina me thonë jo. Mirë po realitetja përkon me këta, jo. Nga se nga njëherë, dikush që spajtuat me neve, ne me njëherë e qesë me natë anën tjetër. A thonë, kësë është me mu. Sikur e kam thonë disa dhe e kam praktiku, ose je me mu, ose je kundra meje. Do thotë kjo në islam nuk eksiston, nëse dikush nuk është si ti. E, ndryshimit të cilin Allah Xhëleshanu na ka falë në këtë botë,
që asë një njeri nuk është ingjajshëm me tjetrin. Ma dje dhe me tafërmin, edhe me djalin tanë, me evladin tanë, nuk je ingjajshëm. Asë në pamje, asë në fizionomi, po asë në mendime. Kjo të regon një madhështi të Allah Gjeleshanu në krijimtarinë tonë. Përveç kësaj, kjo të regon që divergjencat apo dallimet që i kemi me zvete janë të natyrës normales mes njerëzve. Dhe asesi nuk duhet me pa dikush i cili s'mendon si ti, apo nuk është si ti, nuk duhet me pa ti si kjo është armik jenë. Tash, shqit sa veta jemi këto, mashallah. As njën nuk jemi të veshur njëjtë. Disa kënë një ardhë dhe me fmitë e juve, edhe me fmitë si një të vesh njëjtë. Pse? Se cili e ka shijen e vetë. Se cili e ka mendimin e vetë. Se cili t'ju do këtë kjo për mua mbjet të aman, kjo nuk mbjet të aman, ati tjetër t'ju do këtë ndryshe, dhe për këtë arsye krejt, jo veç kaq sa jena, për dhe 10 herë kaq me qenë, as njën një nuk veshemi. Qka të regon kjo? Kjo të regon se është e natyrshme që mos t'jemi të njëjtë. Është e natyrshme që mos mendojmë njëjtë. Thot Allahu Xhaleshanu në Kur'an, "Walau kana min 'indi ghayri lahi lawajadu fihi ikhtilafan katira." Sikur Kur'ani, sikur të ish prej dikujt tjetër, jo prej Zotit, po sikur të ish prej dikujt tjetër, do të gjeni në të shumë mosmarrveshje ose kontradita që bien ndesh me njëri tjetrin. Çka jep me kuptu? Jep me kuptu që vetëm Allahu Xhaleshanu është një i cili e ka zbrit Kur'anin dhe për këtë arsye Kur'ani nuk bën ndesh me vetë se ka zbrit nga i dikush i cili është i vetëm. Dhe çdo lloj tjetër i krijesave, çdo lloj tjetër që ka krijuar Allahu Xhaleshanu, që janë më shumë se një, çfarë do krijese që është më shumë se një, aty patjetër se duhet me pas mendime të ndryshme. Aty patjetër që duhet me pas divergjenca të ndryshme në përgjithësisht. Merë edhe një tjetër. Kime ble një makinë, një kerë kime ble. Ky kushton 50.000, ky tjetër kushton 50.000. Njoni shkon e blen këta, tjetëri shkon e blen këta. I njëti çmim, pse? Shija të se cilin ndryshon. Edhe kjo është normale. Tash nuk mundem unë me u përla me krejt, ose me u konsideru juve krejt armiq, pse ju nuk jeni vesh, për shembull, si kur unë. Që më ka vesh Haxhi Kadrushi, Allah e shpërbleft. Pse jo si një vesh si kurun, për se cili një vesh ndryshe? Do të thotë kjo është një natyrshmëri e njerit të cilin Allah Xhaleshanu në ka kryuar. E di po e pashije, po e bajatshme, do të ishte jeta si kur do të ishmi krejt njët. Imagino, del nga shpia, imagino të jena krejt njët, del nga shpia e takon një person tjetër, që mendon si ti, është vesh si ti, dhe çdo se me një fjalë e takon veten tonë në pasqyrë. A ti po e bajatshme është? Pse ne rrina me një shok? Se i kod për shkakun dikush rri me filon kur rri me ata më disponon. Po disponoj veten bre ti? Pas më vonë në sni kallëzoj fora vetes time. Duhet dikush më kallëzu. Ose dikush do të thonë ka prirje për atë punë, dikush disponon, dikush di se si me disponu me fjalë që i ka. Edhe ti rrim me ta, për çka? Se nuk është i njëjtë se ti, është më ndryshe. Dhe kjo larmia që nuk jena na ndryshe, i jep jetës tonë kuptim edhe neve na lidh me njëri tjetrin. Imagjino sikur me qenë na krejt hoxhallar. Sikur me qenë na për shembull krejt mjek, kush e kish punu tokën me dhomën na ngër neve. Me qenë na krejt bujç, kush na kishte shnuar kur ishin sëmur. Dhe kjo ndryshëshmëria mes neve thash që i jep një kuptim të madh jetës tonë. Mirë, po problemet më të mëdha që ne vazhdojmë të ballafaqohemi, sidomos në rrafshin politik. A e dini ku janë? Se hidhrimet, sharjet me zveti, mosmarrveshjet, për çka vijnë? Se nuk e gjenë ata një njeri i cili mendon si ata. Se ai cili është në krye, ai don që krejt ata shkajnë më përse, ai krejt mendojnë si kur ai. Ashtë e pamundur. Ai ato kërku diçka, çka Allah Xhaleshanu nuk e ka bërë natyrshme. Dhe për ata vjen deri te asmëria. Ndërsa njerëzit e avancuar, ose njerëzit të cilët kanë avancuar, kush janë ata?
mban e mend. Njerëzit të cilët kanë avancuar në aspekte intelektual, është personi i cili ka kaluar nga në fazën e tranzicionit, nga niveli që me u mundu me bindi tjetrin, me mendu si kur aj, në nivelin me pranu edhe mendimin e tjetrit. Me pranu edhe mendimin ndryshe. Ja, vetëm ashtu si sta mund edhe s'ka ndryshe. Mirë po me mendu, do thot me pranu edhe çka thot aj tjetrit. Edhe ki ka mësi me pas mirë. Nuk ka pa tjetër vetëm e vërtet aj tjetë me mu. Unë e mendoj kështu. Mirë po, jo gjithsesi. Këtë gjëra ka ndodhë edhe në kohën e sahabive, në kohën e pejgamberit alayhis salam. Problemin i cili është te ne, nuk është problemi në divergjencat mendimeve. Mirë po, problemi janë se si mos të pajtohemi, apo thënë thjesht, si mos të urrehemi nëse ne nuk mendojmë njëjtë. Nuk ka nevojë të urrehemi, nuk ka nevojë të bëhemi armiq, mbetemi shok, me shije të ndryshme. Si që kemi shije të ndryshme në dunjo, veshje, haje, pije, krejt me radhë, i kemi shije të ndryshme edhe në çështjen e të menduarit, edhe në idejt tona të cilat i kemi, edhe ato janë, do më thonë, janë të ndryshme. Për atë, them një fjalë. Nuk e ke për obligim, po flasë për minimumin, nuk e ke për obligim ta duash se cilin. Mirë po, e ke për obligim ta respektojsh se cilin. Se ke farz me dash se cilin. Po flasë, në thonë nivel pak ma poshtë. Mirë po, me respektu se cilin e ke obligative. Se respekti mundesh mi avo se cilit, mirë po dashnin s'mundesh mi avon se cilit. Nga sa është çështja e zemrës, ndërsa për ta respektuar, mund ta respektojsh se cilin. A ka ndodhë ato në kohën e pejgamberit alayhis salam, apo sahabive, a ka ndodhë që njerëzit mos të mendojnë ndryshe, mos të mendojnë njëjtë, edhe mos me pasën përçarje, po ka ndodhën. Pas kohës pejgamberit alayhis salam, pas vdekjes së pejgamberit alayhis salam, halife besimtarve vjen Ebu Bekri. Dhe një prej politikave të Ebu Bekrit në udhëheqjen e shtetit islam ishte ndarja e rrogave për besimtarët. Dhe Ebu Bekri tha, ndarja e rrogave për besimtarët do të jetë e një niveli për të gjithë. Omeri radiallahu anhu nuk i pëlqeu ideja. Dhe i tha Ebu Bekrit, si ka mundësi të jepet rroga e njëjtë atij i cili ka luftuar me pejgamberin alayhis salam në Bedër dhe atij i cili e ka luftuar pejgamberin alayhis salam në Bedër? Mirë, po tash janë bërë besimtar. Mirë, po më herët ishin jo besimtar që e kanë luftuar pejgamberin alayhis salam ose s'ka marr pjesë me pejgamberin alayhis salam në lufta. Qysh ka mundësi ti barazosh dhe ti ja jep rrogat e njëjta? Thotë, çka po thotë? Thotë, unë kisha thonë mi dallu. Ebu Bekri thotë, ja. Kjo thotë të cilën unë ua jap, kjo është një shpërblim i dunjos. Ndërsa te Allahu xhaleshanu do ta merr secili shpërblimin meritor të cilën e ka pas. E kjo çka po ja vao, po këto rrogat e dunjos jam t'ia dhon, këta janë kurxhëhes. Një shpërblim i dunjos edhe sot e ka, nesër kryet puna, nuk e ka edhe vdes edhe mbaron. Ndërsa te Allahu xhaleshanu ka më marr ata të cilën e meriton. Dhe vazhdoi Ebu Bekri të jetë Omeri, edhe pse s'u pajtu me Ebu Bekrin këto, vazhdoj të jetë krahu i djathët i Ebu Bekrit në udhëheqje, madje edhe u mundua që në çdo hap ta kopjon Ebu Bekrin, derisa rasti, të cilin e dini, po përkujtoj, do të thon ta ilustroj si shembull, Ebu Bekri kujdesi për një plakë e cila jetonte në një tend, kot gjatë, një plakë e verbër. Shkon të Ebu Bekri i qënë të ushqim, ja regulon të shtëpin. Mirë po plaka, nuk e din të se kushan ki njeri. Vjen një njeri më bje ushqim me hongër me pi, nuk e di kushan. Pas e vdes Ebu Bekri, Omeri radiallahu e për cilë Ebu Bekri, në qka ban? Pas e vdes Ebu Bekri, Omeri radiallahu shkon të kjo plaka dhe i qënë ushqim. Kur ja qënë ushqim, një jep me ngron, i thot plaka, më fal, a ka vdek ai tjetri? Thot, kush ai tjetri? Thot, ajtë qka më ka pru ushqimin më herët. Thot, pëse ku përdi që ju ndru. Thot, as ta ka pru, a është i njëti ushqim. Thot, i njëti ushqim, thot, për duket njeri ka ndru. Thot, pëse, ku përshet që ka ndru njeri. Hurmat janë të njëtat. E vërtet, thot, mirë po ajtë, thot, kur ma jep të hurmën,
ja largonte atë thelbin hurmës, ndërsa ti ma dhaj me gjithë thelb. Imagino, do më thonë, qëfar, kë, dë thëtë qëfar interesimi e Bubekrit për njerëzit, për ata shke jo ka dhumë përgjësi dhe në detajet më të holësishme. Edhe qka thotë Omeri radiallahu anhu? E thotë një fjallë, thotë, et abte umera e badekja e bu, khulefa e badekja e Bubekr. Thotë, i ke lodhë, ose kimi lodhën udhëhesit që kanë me orë pas te e Bubekr. Qysh kimi lodhë? Kimi lodhë duke u mundu me orë në nivelin tanë dhe s'kanë me mujtë. Qysh ka thotë e Bubekr, e Omeri, i cili nuk u pajtu me e Bubekri në ndarjen e rogave. Mirë po, kur ardhë khalife, pas e Bubekrit, vjen Omeri radiallahu anhu, a e ndryshoj sistemin e boni ashtu që shkë kymin, do në që shanë në regull, së pari do në thonë një grad pak më të nalt, i veqaj nonat e besimtarve, pastaj ata të cilet kanë mërë pjesë në luftën e Bedrit, pastaj tjerë tjetë do në thonë i kategorizoj, ndërsa e Bubekri i patlon njëtë. Kishin divergjenca, mirë po jarë miqësi. A e shpesh që na vjen neve, si të mos nga vendet tona, nga vimin e, në rofshin politik, gjitha armiqësit, fyrjet, hasmërit me zveti, vinë se nuk e kuptojnë që Allah na ka falë të ndryshëm dhe ne është pa tjetër që mendojmë se cili ndryshe, mirë po, divergjensat mendime asë njëherë nuk duhet, neve me nasjelën deri të hasmëria me zveti. E nëse është një fe e cila na ofron neve të bashkimi dhe jo të përçarja, është islami. Feja islami është feja më e lartë, e cila afron nga uniteti, nga bashkimi, nga mos përqarja, përmes ibadeteve të cilat Allah Gjeleshanu na ka urdhëruar neve. Duke filluar nga namazin, e ceki hoxha surën Fatiha, ne e falmi krejt namazin, dhe namaz nëse cilin reqat, minimum e këndojmi surën Fatiha. Qka themi në surën Fatiha? Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Ty të madhërojmë dhe nga ty ndihmë kërkojmë. Jo ty të madhëroj, po ty të madhërojmë shumës na. Nga se islami është fe e cila na nxjerr neve nga këneta unë në liçenin ne. Apo në oqeanin ne. Jo unë, mirë po ne. E Allah Gjeleshanu për të na treguar që ne duhet me qenë bashkë, me njerë bismilasit fillojsh namazin, i jake na abudua, i jake në stejnë, surën fati, jake me kënu, o zëtë ty të adhërojmë, krejt nga shka e nga këtu, ty të adhërojmë dhe krejt nga shka e nga këtu, vetëm prej ti e ndim kërkojmë, zbashko, jo unë, mirë po zbashko. Përveç kësaj, thëtë pejgamberi a.s. A nuk ka frikë dikush nga jo, që nëse e ngre kokën nga rukuja para imamit veç, që si dënim prej Allah Gjeleshanu, ta ketë Allah t'ja shëndronë fityrën e ti në fityrë gomori. Pse? Pse veç? Pse veç ti veç? Pse jo me krejt? Do thotë kur t'ngritemi, imami shkon para një gjithë bashku prapa. Pastaj, mirë po gjithë bashku, jo veç veç. Mirë po gjithë bashku. Përveç kësaj, namazi, prej shtëpis, kalojna në lagje. Namazi. Thot pejgamberi a.s. Ai cili e falë namazi në gjami, ka shpërblim 27 herë më shumë se ai cili e falë namazi në shpi. Pse më rëdha për të njëtë surë kemi thonë në shpi, njëtët kemi falë në gjami. Pse në gjami se vapi më shumë e në shpi më pak? Ka një urtësi këto, ka një hikmet, një fjallë popullore të një thëtë, ofër syve, ofër zemrës. Kur të shihemi ne çdo ditë, kena me qenë më të afërt me zvete. Dhe Allah Gjeleshanu, përveç që ti e kry një ibadet, të shpërblen për iniciativën tone me qenë me tjertë bashkë që ki dojnë gjami një bonus tjetër. 27, herë 27 më shumë. Vetëm e vetëm për çka që je bashkë me ta. Përveç kësaj, kalon pak rrethin më të gjonë, kjo do më thonë, se si islami në mëson që mos jemi të përqarë për mes i badeteve, kalon një vejlin pak më të gjërë se namozin me gjemat. Kalon e namozin e gjumas.
jo më me falë se cilin lagjet vetë. Mirë po të bashkojmi të gjithë në një vend më të madhë, dikon ko mundemi duhet të jemi më shumë bashkë. Është namazi gjumos. Së ne falëmi se cilin veti namazin. Nëse une nuk dojla me fitu këtë 27-shin, jam falë të shpia. Mirë po kur të karë namazi gjumos, s'ka të shpia këto. Pa tjetër, minimumi njëherë në një avë, do t'jesh me kretë së bashko. Edhe ta obligon namazin e gjumos. Me një gjami matë modhe. Kretë me qimë bashkë. Pastaj kalon të namazi bajrave që endi më shumë njerëz mbledhë në një vend të bërë bashkët. A e kuptoni se kretë që shë namësën islami që t'jemi bashkë dhe edhe pse na tregoj që dalimi me zvete është natyrshmëri në të cilën Allah Gjeleshanu në ka falë se cilin, mirë po nuk duhet që këto divergjinsa dalime që të na përqoj neve me zvete. Për sërin në saf bashk, namoze, për sërin në saf bashk, për gjumo, për sërin në saf bashk, për namozën e bajramit. Kjo ka të bajnë me qytetin. Kaloj në nivelin global. Pejgamberi a.s. për Ramazanin, tha, sumu li rujet i hi, u eftiru li rujet i hi. Agjeroni, kur ta shini honën, edhe përfundon agjerimin kur ta shini honën. Edhe një hadith tjetër, thot pejgamberi alislam, agjeroni, kur njerëzit agjerojnë, përfundon agjerimin kur njerëzit e përfundojnë. Do thot krejt njerëzit, do thonë së bashko, përmes, qka në mësën edhe përmes agjerimit, krejt njerëzit në botë, ku janë, se cili do thot në të rejthin e vetë, më varsish prej kohës, askush nuk ha maherët iftar. E kanë krejt me perëndim diellit. Nuk ka dikush një këndije, dikush në drekë. Nuk shkon kjo me kohë, i kumbohën e 8 orë, 16 orë, varësish kur kumë filluën e jo. Do në thonë, fillojnë gjithë njëjtë agjerimin e përfundojnë gjithë njëjtë agjerimin. Kjo është një ibadet tjetër që Allah Gjeleshanu përmes ti në ka mësuar se si ne duhet jemi bashkë. Më pastaj, vjen halau nivel ma i gjanë. Vjen haxhi. Mirë po, jo se cilin vendin e vetë. Tash ta ka obligu me një vend. Krejt muslimant e botës, i nje si nje, pa morë parasysh në gjyrat, nacionalitetet, e ndryshme të gjithë, thot pejgamberi a.s. ajë cili s'ka qenë në Arafat, s'ka haxh. Arafati është haxh. Obligu është në një dit të jem të gjithë së bashku në Arafat, ata të cilët e kryen haxhin. Të gjithë me qenë me një vend. Dhe kjo në tregon, është edhe një ibadet tjetër që na tregon që Islami neve na mëson që gjithmonë të jemi bashkë dhe mos të përçohemi edhe pse mendimet tona janë ndryshe. Për atë thuhet një fjalë se zëri ngritet atëherë kur humb argumenti. A ke pun nganjëherë kur polemizoj mes vete apo kena mendime të ndryshme, dikush ja nis me piskat më një herë. Kur piskat njëri? Kur e ngrit zonën? Atëherë kur s'ka argument, mundohet të dominon me ton, jo me argument. Ndërsa ai cili e ka argumentin, ai është komod. Ai është kullasht, se e ka argumentin, mjafton. Mirë po, nëse has deri në atë mos, saqë se kupton argumentin, kena mendime ndryshme, ti dhash argumentet, nuk e kupton, pejgamberi alayhis salam e ka dhënë një shpërblim tjetër. Thot pejgamberi alayhis salam, unë jam garantues i një shtëpije në mes xhenetit për atë i cili e le polemikën duke qenë që e ka në të vërtetë, duke pas hak, duke qenë e vërteta me ta. Pse gjithë kish problem? Ash kish problem i madh vllazni se e ke po. Ne edhe gabim me pas, edhe momentin ku e vrej që e kam gabim, nuk lëshoj pe jam, se m'vi i nati. Nuk lëshoj pe. Po me bë me pas mirë, ti më vret unë nuk lëshoj pe. Tha shumë vështirë me lanën. Ndërsa pejgamberi alayhiselam, për mos marrë deri te përçorja, ka thonë, "Unë ja garantoj një shtëpi në mes xhenetit atij i cili e lë polemikën tërheq." Apo thu çfarë po? O kry. Le të mbetet ashtu. Tërhiqet, vetëm mos marrë deri te përçorja. Tërhiqet edhe pse ka hak të vërtet. Ndërsa Imam Shafiu lidhur me këtë thotë një fjalë shumë të madhe. E konsideroi një fjalë tepër të madhe tina. Thotë Imam Shafiu, thotë gjithmonë kur kam polemizuar me dikë, gjithmonë kam dashur që e vërteta të jetë në anën e atij i cili është duke më polemizuar mua për një çështje caktuar. Pse ka thonë Imam Shafiu këtë? Thotë se
nëse unë e kam gabim dhe argumentet janë me ata, unë e pranoj edhe kthehem te ai. Mirë po, nëse ai e ka gabim, unë nuk e di se sa është i ngritur niveli i tij për ta pranuar argumentin tim dhe mi u kthy mendimit tim. Kështu që gjithmonë tham, inshallah ai e ka mirë se unë më le të kthej na kaj se ku me dit se ai a ka mundësi më kthej kaun. Kjo vëllezër besimtar, si përfundim, ajo që dua të them që ne jemi njerëz, jemi të ndryshëm, jemi me ide të ndryshme, me mendime të ndryshme, me shije të ndryshme. Mirë po asesi këto, të cilat i ceka, për asnjë moment nuk duhen të na bin deri te përçarja mes vete. Asnjë, e sidomos neve xhamote. Sidomos neve që jemi të rreshtuar në saf. Sidomos ne që i bimi Allah Gjeleshanu në sejde e që i besojmë Allah Gjeleshanu, për asnjë moment nuk duhet që divergjencat mes neve me napru deri te përçarja, deri te hidhrimi, s'folim me filonim, pse o patazon njerë në gjami diçka për një punë, e s'du me folim me ta. Ja, nuk ka muslim, nuk ka islam kjo. Nuk ka musliman kjo. Ai cili e lunë në rolin e përçarësit në mesin ton, s'ka të baj me muslimonin. S'ka të baj me islamin, s'ka të baj me mesajin e islamit, sa do që mundemi ne me pretendu që unë jam të bo, kështu unë jam të bo, kështu unë, kështu. Nëse e lua në rolin e përqarësit, s'ki të baj me mesajin e islamit. Allah Gjeleshanu ju shpërbleft për sabrin, për durimin që banët për me nëndëgjua. Allah Gjeleshanu ju shalaj u hap të mirat e kësaj bote dhe të botës tjetër. Allah ju shpërbleft. Selamu alaikum.